Ulja e lindshmërisë po kthehet në fenomen shqetësues në vendin ton. Vlora është një nga qarqet që raporton numër gjithnjëherë në rënje të lindjeve foshnjore. Shefja e shërbimit obstetri-ginekologji në maternitetin e Vlorës, Mirej Buzi, tha se pandemia ka ndikuar negativisht në rënjen e lindshmërisë. Ka një rënje të numërit lindjeve. Në 2021 kemi pasur gjithsej 720 lindje, ndërkohë që po ta krahasojmë me 2020-ën kemi pasur 770 lindje. Kjo nuk është një rënje drastike, por gjithsesi vihet re trendi në rënje vit mbas viti i numrit të lindjeve. Në total, jo vetëm në qytetin e Vlorës, po kudo në Shqipëri. Kushtet social-ekonomike, por edhe emigrimi masiv i familjeve dhe çifteve të reja kanë ndikuar në trendin ulës të lindjeve, ndërkohë që sipas mjekes Mirej Buzi, as bonusi i bebes nuk ka dhënë efekt për shtimin e lindjeve. Nuk është se ka ndonjë studim të mirëfillt në lidhje me bonusin dhe si ka ndikuar ai në lindshmërinë apo në rritjen e uljen e numrit të lindjeve. Por... Sipas shifrave të Instat, Shqipëria ka pasur rreth 3000 lindje më pak nga viti 2016 deri në vitin 2020. Ndërsa më dramatike duket fakti se shtesa natyrore e popullsisë ka pasur një rënje të jashtëzakonshme, pasi në vitin 2016 Shqipëria pati një rritje me rreth 10000 persona, ndërsa këto shifra në vitin 2020 janë rrudhur me një shtesë prej vetëm 470 persona.